si. Për çfarë bëhet kjo? Thashë ne duhet të jemi korrekt dhe mos të themi gjëra që ne nuk i dim. Por me ato që kemi informacion publik dhe nga deklaratat e bëra nga zoti Meta, zoti Brahim Llari, zonja Premadhi, kuptojmë këtë që kjo parti dëmtohet. Zoti Petra i tha që si ishte misioni LSI-së etj. Jo. Unë themi lirë që në kushe që ne politikën e kemi gjithmonë bipolare, LSI-a ishte një amortizator shumë i mirë për gjithë këtë periudhë që ka vitin 2004 dhe deri më sot. Ajo thënia e zotit Berisha që politika shqiptare është trepolare në këto momente, ishte e vërtet dhe i doli e vërtet, dhe LSI-a arriti të bënde atë që ta shprishte binomin PS-PD. Dhe realisht e ka ndikuar dhe ka diktuar në zhvillimet politike dhe vendimarrjen politike. Nësa sot i lirë, unë e shikoj që kjo që më bënë zotit Meta e dëmton partin. Dhe cili është përfituesi më i madh i kësaj? Përfituesi më i madh është Rama, sigurisht. E kuptova. Përfiton Rama nga kjo. Zoti Meta. Që ndodh aty. Po, zoti Meta foli sot edhe për fraksione, ë? A ka gjaza që të jetë Brahim Llari, zonja Monika Kryemadhi, fraksion po, si mendon, në Partinë e Lirisë? Si mendon që Monika është i formatit që drejton një fraksion në parti? Monika o ashtu nuk është. Për aq kohë sa kemi, le themi, një sulm kundrejt zotit Meta për mënyrën se si po bën opozitë ditën e sotme, gjithçka na vjen ndërmend. Fakti që edhe zoti Meta gjatë konferencës tha, po, është hapur gara, mund të jetë edhe presidente. Pastaj se kam edhe një pyetje, pse presidente, zëvendës presidente, pse jo kryetar, nën kryetar? Këto janë emra që nuk rrisin dhe nuk ulin peshë. Po, as rrisin asun. Dakor, garën e tha. Gara është e hapur, ama pranoj edhe fraksionet. Tani, në rastin kur... Më kujtohet që edhe në Itan Ceka, kur themeloj partin në Aleanca Demokratike, ishe presidenti partis. Nuk është në i... Edhe sot se matë njëri që ka qenë president, për i thoshin kryetar. Nuk ka lidhje kjo. E kuptohet. Nuk të them që, atë që pëndodhë, Zoja Kryemadhi nuk mund tjetë fraksion. Nuk mund tjetë në fraksion. Ajo o është, o nuk është. Do të thonë kështu funksionon, pa të njëjtë sa jo. Nuk do jetë pas deklaratave të Metës. Kam përshtypjen që do ketë një skizëm, një ndarje shumë të që do dëmtoj partinë, sepse nuk besoj që zonja Kryemadhi të shkojë në konventin, sepse ajo ndaje në konventin e datës 27. Unë nuk besoj që zonja Kryemadhi do shkojë atje. E kuptoj. As zoti Brahim Llari. Mendoj unë, do të thonë është për të parë, po me atë që kuptoj, nuk ka për të shkuar, se zonja Kryemadhi sot bëri një reagim që ishte shumë larg nga ajo që zoti Meta deklaroi. Zoti Qafoku, faleminderit, kënaqësi gjithmonë, bashkëpresidimi i ju. Faleminderit ju.